Një 70 vjeçar vërtet vret fqinjën e laknas të Tiranës plagose dhe një tjetër banor shkak i konfliktit mosmarrveshjet për kanalin e ujërave të Zeza arrestohet autori. Ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu dëshmon në procesin për tragjedinë e Gërdecit, rihapja e çështjes është në kundërshtim me kodin dhe kushtetutën. Majoranca propozon ndryshimin në ligjin për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare, përfshihen edhe vendimet e gjykatës kushtetuese për këtë çështje. Shqipëria përplaset me Rusinë për Kosovën, Sergej Lavrov kritikon bombardimin e Serbisë, por ministri i jashtëm Hasani i kujton atij tanket pushtuese. Policia e Kosovës vret njërin nga grabicit argjendaris, arrestohen 7 persona të tjerë, plagosen 2 efektiv nga shkëmbimi i zjarrit. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet qendrore këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Shohim tani me radhë zhvillimet kryesore të ditës së sotme, duke nisur me një lajm të orëve të pasdites. Një moshuar ka vrarë fëmijën e tij në Laknas të Tiranës pasditën e kësaj të enteje, pas një debati që nisi mes tyre fillimisht me fjalë. 70 vjeçari mori armën nga shtëpia e tij dhe hapi zjarr ndaj 55 vjeçarit me të cilin ishte konfliktuar për kanalin e ujërave të Zeza. Ndërkohë i plagosur mbeti edhe një tjetër banor i lagjes, i cili ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Një konflikt për kanalin e ujërave të Zeza ka përfunduar në tragjedinë e Laknas në Tiranë. Përplasja ka nisur fillimisht me fjalë, por më pas 70 vjeçari Maliq Marku është futur në banesë ku ka marrë pistoletën që kishte pa leje dhe ka qelluar drejt dy fqinjeve. Plumbat ka lënë të vrar 55 vjeçarin Shefqet Hasa, e ndërsa i plagosur ka mbetur 40 vjeçari Besim Keqa. Autori i ngjarjes quhet Maliq Marku, 70 vjeç. Ku arrestohet autori? Në banesën e tij. Shtetësi Shefqet Hasa, i cili ka ndruar jetë, si dhe shtetësi Besim Keqa, i cili ndodhet në spitalin e Tramës, jashtë rrezikut për jetën. I moshuar i kishte pakditë që ishte kthyer nga Anglia. Ndërtimi kanalizimeve të ujrave të Zeza në këtë rrugicë janë kryer nga vetë banorët. Marku, për shkak se jetonte jashtë Shqipërisë, nuk kishte kontribuar, por pas kthimit kishte telefonuar ndërmarrjen e ujësjellësit dhe kishte kërkuar të ndërhynte në sistemin e kanalizimeve. Ujësjellësi ka bërë piketimet dhe menjëherë me pas dy fqinjet i kanë kërkuar rrogari autorit për këto veprime. Pas debateve, Maliq Marku ka marrë armën e tij tip pistolet TT dhe ka qelluar me 5 plumba Shefqet Hasën, i cili gjeti vdekjen e menjëhershme pikërisht në derën e banesës së autorit. Fqinji tjetër, Besim Keqa, është plagosur me 2 plumba, një në këmbë dhe një në bark, dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spital. Pranë vendit të ngjarjes ka qenë patrulla e policisë, e cila ka dëgjuar të shtonat. Në momentin që është afruar dhe ka parë të plagosurin duke u përpjekur të largohet me shpejtësi, e kanë futur në mjet dhe e kanë dërguar menjëherë tek spitali i Traumës. Pak metra më tej, efektivet kanë gjetur të shtrirë trupin e pajet të 55 vjeçarit. Vet policia i ka kërkuar autorit që të vendorëzohet dhe të dalë nga banesa. 70 vjeçari fillimisht i ka kërcënuar efektivet, por pas negociatave i ka hedhur armën në obor dhe menjëherë janë vendosur prangat. Rihapja e çështjes për tragjedinë e Gërdecit sipas Fatmir Mediut bie ndesh me kushtetutën dhe me kodin penal. Gjatë dëshmisë së dhënë para gjykatës, ajo shpreh se nuk mund të merrej i pandehur nga prokuroria, nga SPAK, për një vepër penale që sipas tij ka ndodhur më shumë se 10 vite më parë. Ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu dha një dëshmi të gjatë sot në gjyqin për shpërthimin e Gërdecit, ku i pandehur është vetë ai. Deklarata e tij u parapri nga ndjesa dhe keqardhja për 26 viktimat dhe qindra të plagosurit nga shpërthimi i fabrikës së demontimit të armëve më 15 mars të 2008-s. Seanca ku dëshmuan 7 persona, zgjati 7 ore 30 minuta. Një proces i cili u ndoq nga veti ish-ministri, i cili edhe u drejtoi pyetje dëshmitarve. Pas përfundimit të seancës maraton, Mediu u shpreh përpara mediave se rihapja e çështjes ndaj tij u bën në shkelje të ligjeve. Erdha sot në respekt gjykatës, respekt drejtësisë, edhe duke shprehur edhe një herë ndjesën time të madhe për atë që ka ndodhur familjarëve, të cilën e kam bërë atëherë kur isha ministër mbrojtje, duke dhënë dorë heqjen, dhe unë nuk e shpreh dot më atë çka ka ndodhur. Mendoj që shkelur një nga pikat më të rëndësishme garancisë të procesit gjyqësor që ka të bëjë me parashkrimin.
lidhur me faksin që përmban shënimin për Shkëlzen Berishën, drejtuar Ministrisë së Mbrojtjes, me diu përgjigj duke thënë se një vetëm një person me emrin Shkëlzen e që sipas tij nuk bëhet fjalë për djalin e ish-kryeministrit. Un kam pasur Ministrinë e Mbrojtjes një drejtor i cili ka quajtur Shkëlzen Madani. Nuk kam pas lidhje me asnjë Shkëlzen tjetër në pikpamjet punës time. Një ditë më përpara këtij faksi ka ardhur vendimi i Ministrisë Drejtësisë, i shprehur në mbështetje të VKM-së. Po t'ishte ashtu, do ta kisha njoftuar unë pse duhet vinte nga Ministria e Drejtësisë, apo jo? Ish-ministri i Mbrojtjes theksoi se nuk i është komunikuar asnjëherë ndonjë problematik lidhur me procesin e demontimit të armëve. Për mua për 10 vjet nuk kam pas asnjë akuzë. Kam qenë pas një ngarkesë penale dhe më shumë. Nuk ka pasur në të gjithë histori asnjë moment vetëm kur të jetë njoftuar që ka një problem në gërdec. Ministri nuk ka kërkuar dhe nuk ka ndikuar të askush, më gjeni një të vetëm, që unë t'i kem thënë që duhet bëni këtë urdhër, apo duhet keni këtë mendim në urdhën tuaj, apo në memën tuaj. Çdo rast, çdo shkresë që më ka ardhur, unë ja kam përcjellë për mendim strukturave më të larta ushtarake dhe civile. Nuk kam ndikuar dhe nuk kam vepruar asnjëherë në kundërshtim me shkresat që më kanë ardhur nga autoritetet më të larta ushtarake dhe civile. Ministri i Mbrojtjes nuk është ushtarak. Fatmir Mediu akuzohet nga SPAK për shpërdorim të dyfish të detyrës, sipas kodit penal e ati ushtarak. Mes dëshmitarve, prezent ishte edhe vartësi i ministrit për kohën, ish-sekretari i përgjithshëm Arman Mullaj, i cili konfirmoi se gërdeci u përzgjodh jo nga Ministria e Mbrojtjes, por nga ndërmarrja Meiko, e cila kishte marrëveshje dypalshme me shoqëritë huaja që do të çmontonin municionet luftarake. Socialistët të shuajnë konfliktin e madh me opozitën në kuvend duke propozuar disa ndryshime në ligjin e komisioneve hetimore. Amendamentet përfshin edhe vendimet e gjykatës kushtetuese. Kur komisionet hetimore janë molla e sherrit mes qeverisë dhe opozitës, socialistët depozitojnë propozimet për ndryshime në ligjin për ngritjen e tyre. Në emër të Partisë Socialiste, deputetja Ermonela Felaj tha se ndryshimet përfshin pikat më kryesore që çojnë ngritjen e një komisioni hetimor, që nga çështjet që duhet i nënshtrohen hetimit parlamentar, objektit dhe dëshmitarve. Garancitë më të rëndësishme shkojnë në drejtim të procesit. Të mënyrës se si përgatitet procesi, si bëhet mbledhja e të dhënave, nga kush do duhet të bëhet mbledhja e të dhënave, si propozohet plani i hetimeve dhe si vijohet me planin e hetimeve a pasati deri në momentin e paraqitjes së konkluzioneve përfundimtare nga ana e komisionit parlamentar. Në projektligjin e propozuar nga socialistët, Ermonela Felaj thotë se janë reflektuar të gjitha vendimet e gjykatës kushtetuese, që të çojnë ngritjen dhe funksionimin e komisioneve hetimore brenda kornizës kushtetuese. Hetimi parlamentar do duhet të ngelet i tillë, një hetim parlamentar. Ai nuk mund të njësohet me një hetim penal, sepse prokuroria dhe gjykatat janë organet që kushtetuta i ngarkon me detyrën e kryerjes së hetimit penal. Ajo që nuk ka ndodhur dhe që do duhet të ndodhë në fakt sipas ndryshimeve që ne propozojmë në ligjin e ri, është që të jetë një ndarje e qartë në punën, në sjelljen dhe në qëndrimin e komisioneve hetimore, që këtë mos shndrohet në organin në të cilin nuk është. Opozitën e fton që të diskutojnë bashkë me propozimin e socialistëve edhe të dy deputetëve, Jorida Tabaku dhe Edmond Spaho. Në janarin e këtij viti, përpjekja e socialistëve për një komision ad hoc për hartimin e një ligji të ri për hetimorët nuk u materializua asnjëherë. Angazhimi i socialistëve për të ndryshuar ligjin pas 20 vitesh vjen në një çast kur opozitës janë refuzuar 8 kërkesa për të hetuar, nga udhëtimet me charter të kryeministrit Edi Rama, koncesionet në shëndetësi e deri tek ndërhyrjet e dyshuara në sistemin TIMSS. Sali Berisha ka mbrojtur qëndrimin e Greqisë, e cila kërcënon Shqipërinë me bllokimin e integrimit për shkak të çështjes së Beleri. Ishte kryeministri ka bërë përgjegje se Edi Ramën, i cili sipas tij nuk po lejon kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës të bëjë betimin. Lideri i opozitës Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama si përgjegjës për bllokimin e procesit të integrimit të Shqipërisë në BE. Gjatë një komunikimi me gazetarët, Berisha deklaroi se Greqia ka të drejtë të kërkojë që Fredi Beleri të bëjë betimin e të marrë detyrën si kryetar i bashkisë së Himarës. Sepse ligjet e vendit nuk e ndalojnë kur Belerin për të bërë betimin. Dhe betimet janë bërë në këtë vend, disa, pavarësisht se kanë qenë të burgosur. Pra, po e pengon Edi Rama, s'po kërkon Greqia asgjë tjetër vetëm se zbatimin e ligjeve të vendit. Po e bllokon për qëllimet më mafioze. Është i harbur, i tërbur pastrojeve në Himar.
Fredi Beleri ishte një prej 7 kandidatëve të koalicionit udhëhequr nga Sali Berisha që arritën të fitonin në zgjedhjet lokale të 14 majit. Ndërkohë që në 54 bashki Sali Berisha humbi, duke shënuar disfatën më të thellë të demokratëve në zgjedhjet lokale. Për këtë arsye, lideri i opozitës Berisha të shtunën do të kërkojë në kuvendin kombëtar vot besimin e demokratëve. Sali Berisha pa diskutim man përgjegjësi për çdo lloj dobësie të çfaqur gjatë fushatës ditën e zgjedhjeve dhe në radhë. Por për vjedhjen nuk ka askush përgjegjësi se hajduti vjen dhe vjedh. Jo. Përgjegjësin e ka hajduti, duhet të mësohemi të japim përgjegjësin atij që meriton. Berisha ftoi publikisht deputetët që mbështesin kreun e grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi të bëhen pjesë e kuvendit të dy dhjetorit. Janë të ftuar pa përjashtim, që të gjithë, por varet nga vendimi i tyre dhe në qofse vinë janë shumë mirë pritur, në qofse zvinë përse janë mirë pritur dhe do vinë. Ende nuk ka një qëndrim zyrtar nga Gazmend Bardhi e deputetët që e mbështesin, nëse do të marrin pjesë në kuvendin e së shtunës apo do të vazhdojnë të kufizohen tek bashkëpunimi në parlament me Sali Berishën dhe mbështetësit e tij. Silvio Gonzato është ambasadori i ri i Bashkimit Evropian këtu në Tiranë. Njoftimi i emërimit është bërë nga përfaqësuesi i lartë për politikën e jashtme dhe sigurinë Josep Borrell. Silvio Gonzato ka shërbyer më herët si zëvendës ambasadori delegacionit të BE-s në Kombet e Bashkuara. Ambasadori Gonzato vjen në Tiranë në një moment të rëndësishëm për Shqipërinë, kur vendi ynë pret që Bashkimi Evropian të hapë negociatat për kapitujt themelor. Gjatë periudhës të shtator-nëndor, detyrat e ambasadorit të BE-s në Tiranë i realizoi Luigi Soreka, i cili drejtoi delegacionin e BE-s gjatë periudhës kur Tirana organizoi edhe samitin e procesit të Berlinit. Soreka qëndroi përkohësisht në Tiranë pas largimit të ambasadores Christiane Hochmann. Shqipëria është përplasur me Rusinë në ministerialin e OSBE-s në Shkup. Shefi i diplomacisë ruse ka akuzuar Perëndimin për bombardimin e Serbisë. Deklaratave të Sergej Lavrovi është përgjigjur ashpër ministri i jashtëm Igli Hasani, i cili ka kujtuar Moskës tanket pushtuese në vendet sovrane. Për herë të parë, Këshilli Ministerial i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë ka nxjerrë në panë dasitë e mëdha mes Perëndimit dhe Rusisë për shkak të luftës në Ukrainë. Shqipëria është përplasur me Rusinë për shkak të pretendimeve të Kremlinit në lidhje me pavarësinë e Kosovës. Samiti 30 i OSBE-s, i cili po mbahet në Shkup të Maqedonisë së Veriut, është shoqëruar me tensione dhe replika, fillimisht për shkak të pranisë në sallë të ministrit të jashtëm Sergej Lavrov. Ndërsa i mori fjalën, disa ministra të vendeve pjesëmarrëse bojkotuan, duke lënë karriget e tyre duke dalë nga salla. Lavrov akuzoi antarët dhe organizatën se është kthyer në vegël të Bashkimit Evropian. Është faji juaj që keni sjellë këtë ndasi të OSBE-s. Vetë iniciatorët e kësaj ideje janë duke e vrarë OSBE-n. Ka qenë tradicionale që ne të mbanim fjalime pozitive, por kjo nuk po ndodh më sepse OSBE është bërë vegël e BE-s. Duke kritikuar bombardimin e Serbisë, shefi i diplomacisë ruse akuzoi vendet e NATO-s dhe Bashkimit Evropian se shkatëruan dimensionin ushtarako-politik të OSBE-s. Astaninskaja deklaracija 2010. Në vitin 1999, NATO kreu agresion brutal kundër Jugoslavisë, një antare e OSBE-s dhe OKB-s, dhe në vitin 2008, duke shkelur rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe parimin e paprekshmërisë kufive në Europë nga akti final i Helsinkit, Serbisë ju mor Kosova pas një referendum. Deklaratave të Lavrov ju përgjigja shpër ministri i jashtëm i Shqipërisë Igli Hasani, i cili i kujtoi Rusisë qëndrimet e saj ndër vite dhe ndërhyrjet ushtarake në vendet e ndryshme sovrane që nga koha e Bashkimit Sovjetik. Të njëjtin mesazh deformues dëgjuam pak minuta më parë. Të njëjtat fjalë si në vitet 1956, 1968, 2008, 2014, 2022. Pastaj ata dërgojnë tanket e tyre.
Ndërkohë, konflikte dhe krizat të tjera, sfera e kërcënimeve transnacionale, terrorizmi, krimi organizuar, ekstremizmi i dhunshëm dhe krimi kibernetik, si dhe efektet negative të ndryshimeve klimatike në siguri, vazhdojnë të shkaktojnë vuajtje dhe vështirësi për shumë nga 1 miliard njerëz që mbulon ombrella ose OBS. Ata shkaktojnë një dëm të madh dhe për të drejtat e njerëzit dhe liritë themelore, veçanërisht për gratë dhe fëmijët. Ndërsa ndihmës sekretari amerikan i shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike, James O'Brien, i bëri thirrje Moskës të jap fund shkeljes së parimeve të OSBE-s. Më herët, gjatë fjalës së tyre, kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski dhe ministri i Jashtëm Bujar Osmani, si pritës të samitit, kërkuan ndalimin e luftës në Ukrainë dhe konsensus për kryesinë e radhës së OSBE. Lavrov mbërriti në Shkup pas mesnatë, duke fluturuar mbi Turqi dhe Greqi, pasi Bullgaria bllokoi udhëtimin e diplomatit rus për shkak të zëdhënës së diplomacisë ruse, Maria Zaharova, e cila ndodhet në listën e sanksioneve të BE-s dhe SBA-s. Për të folur më shumë mbi samitin e sotëm në Shkup, ngjarjet atje do të lidhemi me gazetarin dhe analistin nga Maqedonia e Veriut Xhelalen Eziri. Mirëmbrëma, zotin Eziri. Atëherë, a pritej kjo pritje që i është rezervuar sot të zotit Lavrov në Shkup? Po, gjithsesi se pritej një takim ministror në nivel të OSBE-s që do të ishte i tensionuar. A kishte shumë pritje që ky takim në vend të zgjidhjeve, në vend të zhbllokimit të funksionimit të organizatës, në vend të zgjidhjes një kryesusit të ri të shëndrohet në një cirk i cili në fakt të buron nga aktualiteti gjeopolitik në cilën gjendet bota. Ajo që priste dhe planifikoi mbase Rusia dhe ministri i saj jashtëm Lavrov patmirësisht nuk u realizua. Kompromisi që arritën vendet antare të OSBE-s që të pamundsojnë Estoninë që të marrë kryesimin me organizatën dhe në farë forme plotësojnë dëshirën e Rusisë që një vend jo antar i NATO-s, si që është Malta, të marrë kryesimin për vitin e ardhshëm, ishte paralajmëruar të paraqitet si një fitore e madhe e diplomacisë ruse. Ashtu në fillim edhe ndodhi. Raportet nga mediat ruse thonë se kjo ishte edhe një fitore në fakt e Rusisë me atë që pamundsoi që Estonia si vend i NATO-s dhe si një vend ku ka një pakisë të konsiderueshme të rusëve etnik të pamundsoi që të udhëheqë një organizatë të fuqishme dhe më të madhe të sigurisë. Ne pam zotin Blinken dhe zotin Borrell, të cilët ishin dje në darkë në Shkup atje, ndërkohë sot janë larguar, pra janë larguar më njëherë, nuk kanë qëndruar të marrin pjesë në samit. Si është lexuar ky mesazh nga delegacionet e tjera, veçanërisht nga Rusia? Pa, aty edhe doja të dal. Pra ky plan që të paraqitet ky takim si fitore diplomatike e Rusisë dështoi pikërisht mbrëm, kur Lavrov nuk arriti që të bashkohet në darkën e përbashkët të ministrave të jashtëm në kuadrë të OSBE-s. Dhe në këtë, në një farë forme, ai lëshoi rastin, mbase të pritur nga ana e tij që takoi edhe sekretarin e shtetit amerikan Blinken, por edhe përfaqësuesin e lartë të politikës jashtme evropiane Borrell. Që të dy përfunduan datën ministrore dhe u larguan para se të në Shkup të arri Lavrov. Ai ishte para parë që të udhëtoi nëpërmjet Bullgarisë, mirë po për shkak të mbylljes hapësirës ajrore bullgare, u detyrua që të vijë në Shkup duke bërë një rrugëtim prej 4000 kilometra. Po mos gaboj nga Turqia dhe nga Greqia. Pikërisht. Dhe ky udhtim pesorësh i tij në fakt të pamundsoi që ai të arrijë në kohë. Kjo ishte dështimi i parë i zotit Lavrov, ndërkohë që dështimi i dytë ose befasia jo e këndshme për atë ndodhi sot kur që në hyrje të sallës ku mbahet takimi, ai nuk u përshëndet gati nga asnjë nga homologët e tij,
nga 56 vende tjera që janë antare të OSBE-s. Më pas, ai u bojkotua në fakt nga pjesa më e madhe e të pranishmëve kur mori fjallën dhe kur mbajti atë fjallim të gjatë dhe kur akuzoi perëndimin se po e vret OSBE-n si organizat. Dhe në fund... Edhe për plasja me ministrin tonë të jashtëm. Po pikërisht të gjithë vendet, pra edhe ministri jashtëm i Shqipërisë, edhe ministri jashtëm i Maqedonisë së Veriut, por edhe ministra tjerë të jashtëm, sidomos e Gjermanisë, e Britanisë madhe, përfaqësuesi Shtetet Bashkuara të Amerikës, të gjithë një zëri ja dërguan mesazhin Rusisë se përderisa nuk përfundon agresionin në Ukrainë, përderisa nuk u përmbahet akteve të themelimit të OSBE-s, pra aktit të Helsinkut, përderisa nuk respekton parimin e sovranitetit të një vendet, të një vendi fqinë, si që është Ukraina, dhe përderisa ndërmerë aksione agresive kundër demokracive, kundër vendeve tjera, të treta, ajo nuk është e mirë se ardhur në OSBE, këtë tha dhe përfaqësuesi lartë amerikan O'Brien, i cili tha se OSBE-ja do të vazhdoj, të funksionoj, si organizatë serioze, prestigjioze, e sigurisë ndërkombëtare, edhe pa Rusinë, nëse e do nevoja. Dhe ky ishte edhe mesazhi kryesor që u dha, gjithsesi në këtë mbledhje shumë të rëndësishme që është mbajtur sot në Shkup. Zotë Neziri, shumë faleminderit për komentet tuaja. Faleminderit juve për mundësinë. Ecim më tej. Policia e Kosovës rrethoi sot grabitësit e argjendarisë në Suharek, një ngjarje e ndodhur pak ditë më parë. Gjatë operacionit u vra njëri nga autorët, ndërsa u arrestuan 7 bashkëpunëtorët e tij, por nga shkëmbimi i zjarrit mbetën të plagosur edhe 2 efektiv. Policia e Kosovës ka vrarë njëri nga personat e dyshuar për grabitjen e argjendarisë në Suharek. 7 persona të cilët dyshohet se janë bashkëpunëtor janë arrestuar, ndërsa një tjetër është ende në arrati. Ndërhyrja e forcave të policisë është pasuar me shkëmbim zjarri, duke lënë të plagosur edhe 2 oficer policie. Operacioni për kapjen e grabitësve është shtrirë në fush Kosovë, Prishtinë dhe Suharek. Grabitja e argjendarisë ka ndodhur një javë më parë. Plani autorëve të krimit për të arratisur dështoi pasi dëshmitarët ishin të shumët. Sakal, gjykata e Prizrenit caktoi një muaj para burgim për 2 prej të dyshuarve për ngjarjen. Një tjetër krim më tronditës ka ndodhur në Kosovë, një grua është vrarë me armë nga disa persona që ndaluan makinën e saj për të grabitur. Ngjarja ndodhi në sy të bashkëshortit dhe 2 fëmijëve të mitur. Një grua ka mbetur e vrarë një natë më parë si pasojë të shtënave me armë zjarri në Prishtinë. Sipas mediave të Kosovës, e vrarë ka mbetur Liridona Murseli, bashkëshortja e këshilltarit të ish-presidentit Bexhit Pacolli, Naim Murseli. Ngjarja ndodhi gjatë orëve të mbrëmjes ku bashkëshortëve Murseli, të cilëve udhëtonin së bashku me 2 fëmijët e tyre, ju është bërë prit nga disa persona të maskuar dhe të armatosur. Grabicit u kanë marrë çiftit fillimisht celularët dhe sendet me vlerë. Më pas, sipas deklaratës së Naim Murselit, ai ka mundur të nxjerrë nga automjeti fëmijët e mitur, ndërsa gruaja që mbeti pas në makinë u qellua për vdekje. Rrethanat e ngjarjes janë bërë të ditura vetëm nga mediat, ndërsa prokuroria ka konfirmuar sot se dyshohet për grabitje me pasojë vdekjen. Edhe pak ditë më parë në qendër të qytetit të Suarekës në Kosovë, u shënua një grabitje armatosur në argjendari. Si pasojë mbetën të plagosur 2 persona, njëri prej të cilëve punonjës policie. Gjiganti i kërkimit në internet Google është paditur nga 2 shqiptarë amerikanë në Kaliforni. Ata pretendojnë se kompania ka diskriminuar gjuhën shqipe duke detyruar përfaqësuesit e saj të ule në bisedime. Nga viti 2012, Google vijon të përjashtoj gjuhën shqipe nga platformat e tij të reklamimit dhe tashmë përballet me një padi për diskriminim në gjykatën e lartë të Kalifornisë. Neshad Aslani dhe Haki Dervishi, 2 shqiptaro-amerikanët që ndërmorën veprimet ligjore, kanë pranuar kërkesën e gjigantit të teknologjisë për të shtyrë afatin e gjykimit deri më 18 dhjetor, duke hapur kështu rrugën për bisedime. Gjykata e ka aprovu padin,
dhe tani jemi në procesin ku Google ka kërku një shtyrje të afatit, ka kërku pëlqim për ne, nga ne, për shtyrje të afatit e gjykimit deri në 18 vjetor. Google e i suporton 49 gjuhë në mbar globin, suporton 27 gjuhë në Evropë, akoma jo gjuhën shqipe, dhe kjo çështje poshtimi gjuhës shqipe, sa është i rëndësishëm për ne, as është i rëndësishëm edhe për Google. Neshad Aslani argumenton më tej se ky fakt ka penguar kompanitë, agjensitë e marketingut, këngëtarët, portalet e shumë të tjerë që të përfitojnë nga hapësirat online të reklamimit në Google. Shumë kompani do të përfitojnë nga reklamimi i produkteve dhe shërbimeve të tyre, që do të jenë në rrjet, do të jenë bar globin, do të jenë aty ku flitet gjuha shqipe, tek Shqipëri, Kosovës, dhe një, po dhe në diaspor, kudo. Të përfitojnë duke u bërë pjesë e Google Ads në këto shtete, ku gjuha tyre suportohet nga Google, tyrat janë shtu diku deri në 70%. Debati që vijon prej më shumë se një dekade tashmë, ka marrë vetëm shpjegime superfajsore nga përfajsues të Google. Ne po përpiqemi të japim mbështetjen e duhur edhe për Shqipërinë, por kjo kërkon kohë dhe ne po punojmë për këtë. Ne nuk e urrejmë Shqipërinë, përkundrazi, e duam atë. Ky është rasti i parë dokumentuar që Google përballet me një padi për diskriminim të gjuhës. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona qendrore. Faleminderit dhe mirë u takofshim.